Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës është bashkuar me mua në studio regjizori Edmond Budina. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Zoti Budina, do doja të bënim një bisedë shtruar për gjitha problematikat që ndodhin në vendin tonë, por do ndalesha në një situatë të fundit, krijuar së fundmi, me atë çfarë po ndodh me media, me fjalën e liri referohem pikërisht të zhvillimeve të kësaj jave në Radio Televizionin Ora dhe Ora News, ku pati një mësymje të policisë së shtetit. Një opinion përgjithshëm më pas ndalemi specifikisht. Të them të drejtën, kur pash ato pamje, më kujtua në fakti teatrit kombëtar. Edhe ishte një sulm për mua, një sulm terrorist, në kuptimin e vërtet të fjalës, sepse e njëjta gjë ndodhi edhe në teatrin kombëtar. Domethënë, këta me mënyrën si veprojnë, në momentin që sjellin në forcat të reneja në institucionet, të themi kështu, artistike ose në media, kjo tregon që ata duan të tregojnë forcën e tyre, dhunën e tyre, duan të intimidojnë zërat që janë të lirë në këtë vend. Unë e kam thënë edhe e them, me shëmin e teatrit kombëtar, këtu është vendosur diktatura, e kam thënë në shumë intervista, dhe këtë e përsëris. Këtë e përforcon edhe fakti i sjelljes së forcave reneja në një televizion. Ata shumë mirë, unë nuk kam asë një gjë me gjyqin e pronarit, o kujdun me etimin e pronarit, ata mund t'i bënin shumë mirë të gjitha veprimet e tyre, nuk do të mere me këtë pjesë, por fakti i mostrimit të forcës që ata bën, duke sjell forcat reneja në një televizion, ishte thjesht një akt force, një akt dhune, për të treguar që ne në këtë vend jemi zotër. Ne mund të bëjmë çfarë të duam, qoftë me median, qoftë me artistët edhe qoftë me këdo që na kundërvjet. Dhe kjo është evidente, sepse televizioni juaj në këtë periudhë, bile ka një kohë relativisht të gjatë, ka filluar të denoncojë gjërat. Dhe kjo është fryma e demokracisë. Në një vend funksionon dhe demokracia funksionon kur media është e lirë. Në momentin që ti intimidon median, ky vend është tashmë në prag diktature. Unë edhe në pardje lexova një poezi të Bertolt Brechtit që thotë tashmë në këtë vend ka rënë nata, në momentin që ne shohim që njerëzit nuk revoltohen. Njerëzit duhet të revoltohen pikërisht edhe për këtë fakt, për faktin që shteti ngrihet me forcat reneja, me automatike, ku di unë se çfarë, të dhunoj një media dhe të intimidoj gazetarët në këtë institucion, në këtë media. E thash, janë ngritur shumë zëra që flasin atë të vërtet që është, atë realitet që është, në një kohë që gati të gjitha mediat e tjera heshtin dhe janë pro pushtetit. Kjo media arrin të përçoj zërin e qytetarit, zëri qytetarit që është i pakënaqur, dhe vetëm kështu mund të funksionojë një demokraci. Në momentin që ti e dhunon këtë liri të kësaj media, për mendimin tim kjo është e marrëfund. Dhe fakti është që sot gjermanët Shqipërinë po e nxjerrin jashtë të gjitha bisedimeve për të futur në Bashkimin Evropian. Dhe kjo se rezultat edhe i dhunës që ata përdorën në teatrin kombëtar, po edhe i dhunës në media, dhe ishin të qarta gjërat edhe në ato argumentat që ata kishin dhënë. Kështu që unë jam i bindur që këtu është një makineri e tërë, dhe ajo që kemi dëgjuar që nuk keni parë gjë akoma, është e vërtet. Ne nuk kemi parë gjë akoma. Ata po vendosin diktaturën. Kjo është e pa diskutueshme, le të më thonë çfarë të duan mua. Në momentin që ata sjellin këto forca ushtarake në një media ose në një institucion kulturor, ku nuk ka asnjë dhunë, asnjë prepotencë nga ana jon, kur ne kemi protestuar në mënyrë më paqësore të mundshme, me 2 vjet e gjysmë vetëm me çfaqje, edhe me zënë e lirë, ku ajo ishte shndruar në një agora, dhe për më tepër në një vend ku të gjitha mediat dhe të shikon është një gjë e turpshme, mua më vjen turp shumë prej këtyre njerëzve dhe i njoh, që ju sulen personaliteteve të këtij televizioni dhe i marrin në përgojë. Është e turpshme, nuk është deontologjike nga pikpamja profesionale që një gazetar të shajë një gazetar tjetër dhe ta nëpërkëmbi në mënyrën më Se ndodh kjo, zoti Budina, për çfarë bëhet qëllimdarje? Kjo ndodh sepse neve, më vjen keq ta them, por ne kemi një psikologjinë e sklavit. T'ju vi mirë o t'ju vi keq, unë këtë e them. Në momentin që ai t'jep një krro dhe buk, kushdo që është në pushtet, dhe këtë e kem parë jo vetëm me këtë qeveri, por edhe me qeveritë e shkuara. Ai që të hedh një krro dhe buk,
Ti i bësh si ai, mësohesh si ai qeni që e merr atë krodhën e bukës dhe i jep besnik atij që t'jep krodhën e bukës. Nuk duhet të ndodhë kështu. Nuk duhet të ndodhë kështu. Ti atë bukë e meriton, atë rrogë e meriton. Nuk ke pse ti bëhesh servil pushtetarit të radhës për të mbajtur, ku e diun, për të pasur një rrogë më të lartë, për të pasur një projekt, për të pasur ca para më shumë. Në fund të fundit dinjiteti nuk ka para që e ble. Nesër pas nesër do të kujtohesh si një buri mirë o buri lik. Nuk do kujtohesh se sa para ke marrë dhe se sa vila ke lënë pas vetes. Kështu që në këtë aspekt them që neve akoma jemi të papjekur në këtë situatë për të pasur një demokraci të plotë. Fakti që neve shohim që me gjithë rezultatet, domethënë janë evidente gjendja katastrofike në cilën është Shqipëria dhe ky popull ri kafeneve sikur nuk ka ndodhur asnjë gjë, që të gjithë të thonë keni shumë të drejtë, bravo u qoftë, vazhdoni, por në një kohë nuk ngrihen për tu revoltuar, ashtu sikundër e thash që thot Bertolt Brechti, ngriuni dhe revoltoni kur të ngjashmit tuaj i bëjnë padrejtësi. Neve shohim që padrejtësit po ndodhin njëherë pas tjetrës dhe ne nuk revoltohemi. Kjo është ajo që thash më pak, kemi një lloj psikologjie, nuk e di, të sklavit, ja kaq s'kam shtëm tjetër. Të sklavit, por nga ana tjetër doja ta ndanim pak së bashku. Nuk revoltohen edhe për shkak të frikës? Po, edhe për shkak të gjitha ngjarjeve që ndodhin në mënyrë të vazhdueshme, kjo i krijon një lloj frike dhe jo stabilitet në këtë vend. Ndoshta mund të jetë edhe kjo tërheqje e popullit. Pa diskutim që frika është, po frika është e gjithanshme. E thash, e para frika është ajo frika e krodhës së bukës. Domethënë që të heqin në rrogën, që do të heqin pushojnë nga puna. Pse? Sepse ne kemi krijuar këtë lloj psikologjie. Është jetike, por gjithsesi njeriu, nuk e di, ka dhe një dinjitet drejt që e mori. Në fund të fundit do ta lësh këtë punë, do gjesh një punë tjetër. Magari edhe një punë mbase jo aq të mirë sa që ke bërë. Unë për vete e kam provuar. Shkova në Itali, këtu isha, të themi në një lloj kuptimi si zotri. Isha në teatrin kombëtar, isha regjisor, pedagog, isha të gjitha gjërat. Shkova atje i përvesha mëngë dhe fillova punëtor nga e para. Dhe nuk më erdhi fare turp që të bënja një punë tjetër. Ishte zgjedhja ime, nuk diskutohet. Por ama të paktën dinjitetin nuk u mora as me drogë, nuk u mora as me prostitucion, por jetova atë jetën time ashtu si e pashtë arsyeshme në mënyrë më të ndershme të mundshme. Atëre edhe ti njeri që ke frikën se do të heqin, se do të bëjnë, se do të ku e diun se çfarë, në fund të fundit një lloj dinjiteti do ta gjesh një punë tjetër, do të gjesh mënyrën për të jetuar, për të mbijetuar, por ama nuk do të shkelin me këmbë, sepse ne po e shohim që njerëzit po shkelin me këmbë në këtë vend. Nuk pyetet fare, domethënë nuk merret fare parasysh opinioni i popullit, të themi kështu, ose i njerëzve, i qytetarëve, se populli është fjalë e madhe, po i qytetarëve, vetëm ata që shërbejnë, ata duhet të jenë. Unë këtu e kam edhe me një lloj psikologjie tjetër, domethënë, dëgjova së fundmi që ata, për shembull, edhe tek opozita, të them të drejtën, një fjalë është, kjo nuk është e gjithë opozita, por dikush nga opozita që thotë, të gjithë këta kandidatë që ne kemi, për deputet ose për kandidat bashkie, nesër nëse ne vinë në pushtet, këta do të hyjnë në institucionet shtetërore. Jo, zotri, nuk mund të shkohet përpara kështu. Në institucionet do të shkojnë ata që janë të aftë, nëse ne duam të ndryshojmë këtë vend. Ky vend ndryshohet kur neve do të ndryshojmë mentalitetin. Nuk mundet neve një parti që vjen në pushtet heq të gjithë njerëzit që janë në institucione shtetërore dhe fut në punësa të tjerë. Të aftë, të pa aftë, i fut ata pse, sepse ata janë militantë. Nuk shkohet përpara kështu. Shkohet përpara duke i dhënë vendin që meriton gjithë secilit prej njerëzve. Bëhet konkursi të jetë i ndershëm, të jetë profesionale, më the thash, edhe duhet që patjetër të shkohet përpara kështu. Në të kundërtën ne do të vazhdojmë me këtë mentalitet dhe do të shkojmë për herë më keq. Prandaj them që këtu duhet të heqim dorë nga ky mentalitet, nga kjo psikologji e të qenurit peqe lepe, të themi kështu, kundrejt pushtetarit të radhës. Kjo është e papranueshme dhe prandaj ne do të vazhdojmë të vuajmë nëse do të vazhdojmë me këtë mentalitet. Është shumë e rëndësishme demokracia e vendit, Bashkimi Evropian, institucionet më të rëndësishme të Europës përmendin në mënyrë të vazhdueshme dhe një zëri demokracia e vendit. Por me këtë që ju sapo thatë, qoftë edhe duke ju referuar disi edhe opozitës, duket se demokracia është thyer dhe brenda partive politike. Edhe sa kohë ndodh kjo edhe në vetë strukturat e partive të ndryshme politike, qoftë në pushtet apo në opozit, pa diskutim që ky lloj cinizmi edhe me interesin personal të qytetarëve
do të vijojnë në këtë formë? Si duhet ne të strukturojmë frymën e demokracisë? Pikërisht, unë këtë do thosha, për shembull, unë nuk mund ta perceptoj dot një parti politike që zgjedh për vite të tëra një kryetar. Bëhet ai kryetari, bëhet sultan. Po të njëjtin mendim kam edhe me parlamentin. Unë, për shembull, personalisht jam që një parlamentar duhet jetë një mandat, maksimumi 2 mandate. Mandatin e tretë duhet shkojnë në shtëpi dhe duhet vinë njerëz të tjerë që të sjellin një mendësi të re, të sjellin edhe nuk i lënë vend për të korruptuar njerëzve. Sa ata që marrin pushtetin, kemi 30 vjet që janë në për parlament, marrin ato tëra të mirat e kësaj bote, jetojnë si mbretër, nuk ju hynë gjëmbë në këmbë, edhe kjo është e frikshme, është e dhimbshme. Unë do thosha që gjë më e rëndësishme është që ne të futim një mentalitet të ri edhe tek partitë politike. Të gjitha partitë, edhe ato ekzistuese, edhe ato që do të krijohen. Duhet futur një mentalitet qytetar, duhet futur së pari kultura në partitë politike. Kultura e të qenurit qytetar së pari. Domethënë, vetëm nëpërmjet kulturës unë mendoj që ky vend do të ndryshojë. Nëse nuk ndryshon kultura e të menduarit, qoftë edhe kultura, të themi kështu, edhe arti, të gjitha këto që i shërbejnë qytetarisë, neve do të vazhdojmë me këtë mentalitet. Fryma qytetare duhet të hyjë në çdo parti. Se këtu dëgjoj që duhen krijuar parti të reja, padyshim që parti të reja duhet të sjellin edhe një mendësi të re. Por unë do thosha që është shumë e rëndësishme që mendësia qytetare të hyjë edhe në partitë ekzistuese, sepse neve nuk mund t'i zhbëjmë dot këto parti. Është vështirë në Shqipëri që të krijohet një forcë e re që të përmbysë gjithë këtë sistem që është ndërtuar në këta 30 vjet. Prandaj është e domosdoshme që edhe nga brenda partive të ketë lëvizje. Domethënë ky vlim duhet jetë edhe brenda partive. Nuk është kryetari ai që është sultani i partisë që nesër do bëhet edhe sultani i Shqipërisë. Jo, ai është njëri që i shërben partisë, i shërben edhe qytetarisë. I shërben vendin në fundit kur vjen në pushtet. Është shërbëtor i qytetarëve të këtij vendi dhe nuk është padroni i qytetarëve të këtij vendi. Profesor, doja të ndaleshim në një reagim të fundit dhe që lidhet specifikisht me Radio Televizionin Ora dhe Ora News, me sa duket në mënyrë të vazhdueshme kemi informacione që na vijnë edhe nga pushteti. Një reagim të ish kryeministrit Sali Berisha, i cili denoncon dhe thotë: "Edvini ka vendosur të falimentoj me çdo kusht televizionin Ora News. Ai do të zëvendësojë rojat e sigurisë Arb Security me rojat e policisë së tij, Ilirian Guard, duke caktuar 15.000 euro pag për to, 4 fishin e parave që shpenzohen tani. Kësa i thonë të vjedhim sa të mundemi. Vion Mëtej, përshëndetje doktor, pra është një strukturë ndërtuar nga ish kryeministri Berisha, që është qytetari digjitale i cili denoncon. Dua të bëjmë dije se sot në mesditë është bërë një debat në Ministrinë e Brendshme ku Sander Leshaj planifikon të marrë në ruajtje institucionin e Radio Televizionit Ora dhe Ora News. Është diskutuar që kjo kompani do të paguhet rreth 15.000 euro në muaj, rreth 4 fishin e shumës që paguhen sot për sigurinë e këtyre objekteve. Kam ndjeni se drejtori teknik i Ilirian Guardian, policia e Sander Leshit, po përgatit stafin e tij për zëvendësuar rojet e Arb Security të Arben Prenjasit së vendorët, pra vendrojet e Radio Televizionit Ora dhe Ora News me dhunë, pra nëpërmjet dhunës. Kjo gjë mund të ndodhi nga minuti në minut, anonim, respekt për ju familjarisht. Dhe me njëherë, profesor, pas këtij denoncimit e ish kryeministrit Berisha, ka një kundërpërgjigje dhe nga bordi drejtues i Radio Televizionit Ora dhe Ora News, ku thohet se bordi drejtues i Televizionit Ora dhe Ora News në përgjigjet postimit të ish kryeministrit Berisha bën të ditur se nuk e ka një informacion të tillë zyrtar, paktën deri më tani. Nëse realizohet një veprim i tillë, e cilësojmë një akt të papranueshëm dhe një cënim për të radhës të lirisë së medias dhe tentativës për mbylljen e televizionit. Arb Security ka bashkëpunuar prej vitesh me Radio Televizionin Ora pas një problem, ndaj dhe zëvendësimi i tyre do të shkaktonte një akt të paprecedent, si dhe do të shoqërohet me protesta të punonjësve në mbrojtje të së drejtës së medias. Këto janë reagimet e fundit, një opinion nga ana juaj. Kjo është skandaloze nëse është e vërtet. Unë uroj me gjithë shpirt që të mos jetë e vërtet, por nëse është e vërtet,
Unë personalisht do të vi... Nëse është e vërtet, atëherë do të thotë që synimi është specifikisht televizioni dhe jo pronari i saj? Sigurisht që është televizioni, sepse zërat e lirë të këtij televizioni kanë denoncuar pafund akte korrupsioni në këtë qeveri. Edhe ata duhen të mbytin pikrisht këta zëra që ju ngrihen kundër. Dhe këtë ne e kemi parë gjithandej. Në çdo vend të shikojeni edhe në për Facebook'e, edhe kudo në Instagram, ata kanë një sulm të jashtëzakonshëm. Dhe unë e kam thënë dhe herë tjetër, ata kanë një propagandë goebbelsiane, tamam siç e kishte Goebbelsi, më të fortë se propagandën e sistemit që kaloi në Shqipëri. Ata e kanë shumë më të fortë këtë gjë dhe përpiqen me çdo mënyrë të imponohen. Është e paperceptueshme për mua që një kryeministër të ketë një televizion të vetin, RTV, një të ketë që në çdo gjë ta nxjerrë ai. Domethënë, këtu jemi jashtë çdo norme të themi të demokracisë. Dhe nëse kjo do të ndodhi, për mua është skandal. Është skandal dhe njerëzit duhet të ngrihen të revoltojnë, jo të revoltojnë juve, të protestojnë juve, vetëm punojnë si tek këtij institucioni. Po të gjithë shqiptarët kudo që janë duhet të ngrihen, sepse nesër, jo nesër, pa ajo ka ardhur, koha ka ardhur, do të ndodhë në shtëpitë e tyre dhe po shohim se ç'po ndodh ditë mbas dite. Rrëmbehen toka, ju merren toka njerëzve për këto prioritetet strategjike, ku diun se si më the thash. Domethënë, neve duhet të ngrihemi të gjithë së bashku për të mbrojtur të drejtën tonë, lirinë tonë të fjalës. Të dhunosh një televizion dhe të rrethosh atë me forca policie, ta mbash ti, ashtu si do ti, është një dhunë e paprecedent. Dhe unë mendoj që do të ketë reagim shumë fort. Në këtë situatë ku jemi, ku ka një sekuestro preventive nga vetë shteti, derisa pronari një subjekti, qoftë edhe i 2 televizioneve, ka të drejtën e barrës së provës, a ka të drejtë shteti nëse gjithnjë, pra jemi ende në kuadrin e dyshimit, përsa kohë dhe vetë bordi drejtues i Radio Televizionit Ora dhe Ora News nuk e ka diçka zyrtare të tillë, por nëse kjo është e vërtet, a ka drejt shteti që të veprojnë mbi një sekuestro? Unë të them drejtësh nga pikpamja ligjore nuk di ta them, por nga pikpamja logjike, unë them që shteti pa e nxjerrë në gjyq, gjyqtar nuk ka të drejtë të vërë sekuestro. Domethënë duhet të bëhet një gjyq, të gjykohet, të bëhet dhe pastaj të bëhet sekuestro. Ky fakt që vjen edhe bën sekuestron pa asnjë, të themi kështu, gjyq, pa asnjë fakt, pa asnjë gjë, mua më duket jashtë mendjes. Përse ky Spaku dhe ky shteti nuk bën sekuestro në teatrin kombëtar, ku janë evidente të gjitha shkeljet ligjore që janë bërë dhe është e dukshme vjedhja e truallit publik që po ndodh në teatrin kombëtar. Përse nuk bëjnë sekuestro preventive derisa të mbarojnë hetimet në teatrin kombëtar, po vinë në një media sepse këtu është zëri i lirë. Këtu edhe neve kemi ardhur dhe kemi thënë fjalën tonë ashtu si e kemi menduar. Dhe këta duan ta mbysin fjalën e lirë. Dhe ky është një precedent, domethënë është jashtë mendjes për mua, nuk arrit ta perceptoj dot se si mund të ndodhi në një vend të ashtu quajtur demokratik që të dhunosh median dhe të vesh sekuestro përpara se të gjesh fakte, duhet gjesh fakte, të vish me fakte dhe pastaj të bësh sekuestron. Kjo më duket jashtë mendjes, të drejtën, më duket pa logjikshme. Së fundmi, përgjatë gjithë këtyre ditëve në fakt Radio Televizioni Ora dhe Ora News për shkak edhe të misionit të saj për të shërbyer publikut, qytetarëve me të drejtën ashtu sikur ndër ajo është patjetërsuar lajmin, ka gjetur mbështetje dhe solidaritet në pjesën më të madhe të qytetarëve, pa diskutim, disa e kanë shprehur edhe me zë dhe me figurë, disa të tjerë, ndoshta edhe nga frika dhe frustrimi i asaj çfarë mund të ndodhë. Nëse këto ndryshimet apo këto iniciativa gjithnjë të ndërmarra nga shteti mund të jenë zyrtare, mund të ndodhin vazhdimsi, pra edhe zëvendësimi një kompanie të venderojeve nga një institucion tjetër, a do krijonte vërtet një kaos dhe një bashkim të qytetarëve, ashtu siç e shprehin në kamera apo jashtë kamerave, me një solidarizim edhe me gazetarët dhe pikërisht për të përmbysur këtë lloj fenomeni? Unë do të doja që të ndodhte kështu. Të jem realist, neve kemi, nga eksperjenca që kemi pasur në këto 2 vjet e gjysmë me teatrin kombëtar, ka shumë njerëz që na përkrajnë. Jo gjithmonë kanë ardhur në protest shumë njerëz, por ama kur ka qenë momenti, njerëzit janë mbledhur shumë.
Janë mbledhur edhe kanë ardhur dhe kanë protestuar së bashku me ne. Të mos harrojmë edhe rrëzimin e teatrit që u mblodhën rreth 10.000 njerëz, mos edhe më shumë, 15.000 njerëz nuk e di sa ishin. Domethënë unë mendoj që reagimi qytetar tashmë mbas asaj që ka ndodhur me teatrin kombëtar dhe kësaj që po ndodh, unë them që reagimi qytetar do të jetë shumë më i fortë se sa çka që përpara, do të solidarizohet me gazetarët, me këtë televizion. Unë natyrisht personalisht e them që unë vetë, jo vetëm solidarizohem, po do të jem pjesëmarrës është një sulm politik, pikërisht. Sepse pikërisht këto probleme me televizionin apo me pronarin e radio televizionit Ora dhe Ora News kanë nisur më njëherë pikërisht kur ky televizion sipas linjës redaksionale editoriale ka nxjerrë në pa problematikat e kryebashkiakut të Tiranës, ku qytetarët çdo ditë më shumë ankohen dhe drejtojnë gishtin kundrejt tij për të mbajtur premtimet e dhëna gjatë fushatave elektorale. Pra duket se ka prapavim më së shumti politike. Pa diskutim, kjo është e pa diskutueshme që ka prapavim politike. Dhe unë këtë e thash, në momentin që filluat, juve e keni bërë prej kohësht, thëmë drejtën keni denoncuar, por në momentin që filluat të godisnit peshqit e mëdhenj, se këta janë peshqit e mëdhenj. Bile unë do t'i quaja peshkaqen këta. Këta peshkaqen që ju filluat t'i godisni, atëre këta filluan sulmin e hapur nëpërmjet spakut, ku e di unë, nëpërmjet policisë, nëpërmjet Ministrisë së Brendshme, dhe kjo është evident që ky është një sulm politik i hapur. Për mua unë s'kam pikë më të vogël të dyshimit dhe besoj që edhe qytetarët e tjerë janë të bindur që ky është një sulm i hapur politik kundër televizionit tuaj. Dhe në qoftë se do të vazhdoj kështu, ata do të paguajnë ashtu siç po paguajnë edhe me televizionin në Agon Channel dhe që do të paguajnë dhe nuk çkusur kemi ne qytetarët e Shqipërisë. Dhe përplasja më e fortë me kryebashkiakun dhe televizionin Ora dhe Ora News ka nisur pikërisht nga përpjekja për shëmbjen e teatrit kombëtar. Edhe fakti që ne kemi transmetuar e kemi pasqyruar në mënyrë të vazhdueshme dhe gjithë abuzivizmin që ka ardhur nga ana e institucioneve shtetërore. Duket si shkak pasojë. Po sigurisht, ajo është shkaku, ajo është pasoja, por shkaku është shumë më i thellë, kupton? Shkaku është shumë më i thellë sepse ata duan të fshejnë korrupsionin, ata duan të fshejnë, unë e kam thënë dhe nuk kam frikë ta them, këtu ka një ndërthurje të mafjes me pushtetin politik. Dhe të gjitha këto kulla që ndërtohen në Tiranë, që Tirana po zhvishet nga ajo çka ka qenë dikur dhe po ndërtohen kullat, është vetëm një luftë e mafjes për të pastruar paratë e pista që ka grumbulluar. Këtu paratë e drogës janë mal, kapic, edhe ata duan t'i pastrojnë nëpërmjet kullave dhe këtë ju e keni denoncuar. Edhe afera e teatrit kombëtar nuk është vetëm një aferë korruptive e pastrimit parave dhe për këtë ata ju sulmojnë. Ju sulmojnë sepse ju keni ngritur zërin. Unë për këtë ju heq kapelen për këtë që keni bërë, që keni ngritur zërin dhe kështu duhet veprojnë të gjitha televizionet dhe të gjitha mediat në vendin tonë. Duhet të ngrenë zërin për çdo shkelje, jo vetëm të kësaj qeverie, po të kujdoj qeverie, të kujdoj politikani që arrin të shkel, të korruptoj, të pasurohet me pa të drejtë. Në momentin që ata heshtin, mediat heshtin, do thotë që kanë diçka për të fshehur. Sepse unë mendoj që pse bëhet vetëm për median tuaj? Mendojnë ata se vetëm ju jeni në këtë? Ata edhe mediat e tjera, pse nuk sulmojnë dhe mediat e tjera? Për të parë nëse ka afera korruptive? Nuk dua të përmend këtu se që në 2003 në Itali më ka thënë një njeri që isha në atë kohë luanja në një telenovel italiane, isha goxha i njohur dhe më vinë 2 napoletan më thonë, shiko, në Shqipëri po hapet një televizion, po janë paret tona. Dhe më lanë të kuptojnë që ishin paret e Kamorrës, e kupton? Edhe asnjërin këtu nuk indagon, nuk heton për të zbuluar këto gjëra. Edhe vazhdohet me të njëjtën rutinë dhe vinë të hetojnë ose të pengojnë një media që ngre zërin kundër sistemit të tyre, kundër pushtetit të tyre. Dhe e njëjta gjë ndodhi edhe me Agon Channel. Në momentin që ata ngritën zërin kundër qeverisë, kundër kryebashkiakut asaj kohe, ata e shpërbën atë televizion. Dhe tash neve duhet të paguajmë haracin për idiotësit e këtij kryeministri ose të një kryeministri tjetër ose një kryebashkiaku. Kjo është e papranueshme për mua. Zoti Budina, ishte kënaqësi t'ju kisha në studio. Faleminderit. Ju faleminderit dhe juve, punë të mbarë.